Zhvillime sigurisht në aspektin politik në vendin tonë nuk mungojnë asnjëherë. Unë do të filloja prej këtyre në lidhjen demokratike të Kosovës që po i shohim. Dje edhe në Debat Plus pra kishte edhe disa ingjizime të cilat u bën publike lidhur me disa themi lloj shantazhesh të bëra mes disa personave për të votuar ose jo Avdi Gjiku në të themin atë mbledhjen që është thirrur për lidhjen demokratike të Kosovës. Si i keni parë gjitha këto, si ju duket të themi gjithë kjo situatë e krijuar që po shkallëzohet, mund të themi kështu, brenda lidhjes demokratike të Kosovës? Po, është interesant me përmend disa çështje këtu, të cilat janë pak edhe çuditshme, pasi që LDK si subjekt politik është quhet subjekt politik institucional, pra në rast se parë interesin e ka për shtetin, por jo për veten e vet. Kësaj herë po dhe që interesi është më tepër i madh se sa për shtetin. Interesi më i madh është për zhvillimet e mbrojtshme të LDK-s dhe problemet që kanë ndërmjet tyre dhe çështjet që janë dramatike për mendimin tim. Unë nuk e kam prit që do të zhvillohet kaq mirë amatore domosdoshmë kjo politikë brenda LDK-s dhe kjo luftë është shumë e ashpër, politike pretendenca është që me arrit qëllime maksimale njerëzit brenda saj dhe natyrisht grupacionet e caktuara. Edhe pse këtu grupacione nuk po duken përveç atyre që janë duk publikisht 3-4 vjet nuk ka pas tjerë. Mirë, po tash po dalin që lufta brendshme politike në LDK është shumë më e madhe. Pra ka edhe shumë interese tjera që lidhen për këtë krizë politike brenda LDK-s. Për shkak se nuk është vetëm kriza brendshme politike, por është edhe çështja tjetër, a duhet me shkuar në koalicion me VV-n apo jo. Pra tash kemi çështjet e ndryshme brenda lidhjes demokratike të Kosovës. Është një numër i madh i deputetëve përkatësisht delegatëve të LDK-s që e din që shkojnë zgjedhje dhe po i vjen me zgjedh kryetarin e ri të partisë. Pra, për cilën nuk janë shumë të kënaqur, pra nuk janë të kënaqur me të dhe dëshirojnë me ndru këta, me ndryshu dhe me pru dikon tjetër që ata kanë shumë problem me gjetë dikon që ka kapacitete nacionale dhe mundet më dheshkit edhe shtetin edhe LDK-n si tuhet një njeri i veçantë që ka specifikat veçanta, karizmatike, është një njeri që ka dëmon që duhet e ketë patjetër të vëton kapacitete dhe aftësitë dhe politike, që njeh shumë mirë qytetarin, që njeh shumë mirë problemet, që mund të jetë një lider i pakontestueshëm nacional brenda LDK-s, po se këtu ne vjen një lider nacional, po nuk vjen lider për lokal si kanë kryetar të komunave. Pra betejë po bëhet për me hjek zotin Avdi Gjiku dhe me pruni tjetër. Mirë, po unë kam thënë tankohen, duhet me kon shumë të kujdesshëm këto çka po do me bë. Pse po do me bë këtë punë dhe çka dëshiron me arrit me këto. Nëse veç e ndron. Edhe më thonë kryetarin e bën një kryetar tjetër atëre të cilët janë ato mundësitë cilat janë pritjet e tyre që mujnë me reflektu pozitivisht dhe LDK-ja mund të jetë një subjekt më mirë i përfaqësuar në Kuvendin e Kosovës në zgjedhjet e ardhshme. Pra, çka pret për asaj pune? Pa çka presin për asaj pune ata si LDK? Pra janë shumë konfuz. Tash edhe më keq kash, po dalin me komunikata individuale, po dalin edhe me deklarata individuale, po injizojnë njëri tjetrin edhe po japin mediave, gjë që është absurd dhe i botëm jashtëzakonisht madh lidhjes demokratike të Kosovës këtë çështje e disa individëve brenda LDK-s, sepse ka aty po një lojë shantazhi, po një interesi grupor, interesi individual, gjitha interesat janë mbledh brenda këtij subjekti, por keq që ka argjendje deri këtu brenda LDK-s se LDK po përjeton një shok politik, me thujt, një shok edhe një krizë të madhe nacionale brenda vetes vetë, jo vetëm ato si subjekt, po edhe gjithë ata njerëz që kanë respektuar dhe kanë pas një admirim për LDK-n, po fillojnë me huq këtë varë admirimi tek qytetar, sidomos me këto betejë dhe luftat e mbrëmshme politike që nuk i vijnë askujt brenda LDK-s, po që po i vijnë kanë disa njerëz, disa individë po i vijnë. Në rregull është ai që duhet me ndryshu diçka në LDK. Në rregull është edhe kryetari me ndryshu, po me prit momente të caktuara, me bë do analiza, me bë do raporte politike, me prit derisa të konstituohet Kuvendi i Kosovës, derisa të zgjedhet qeveria, pastaj kish pas kohë ma shumë me mendu për zgjedhje, mirë po si duket një pjesë e madhe LDK-s po mendon që shkojnë në zgjedhje të jashtëzakonshme dhe nuk dëshirojnë më shkuën në zgjedhje të jashtëzakonshme me Lumirin, pra si kryetar po dëshirojnë me ndru Lumirin, me pruni një Lumir ndoshta tjetër i cili nuk ka në kapaciteti as më të madh as më të vogël në kuptimin e asaj sa ka elektorat me veti dhe sa njohin njerëzit në Kosovë atë personalitet. Pra ka aty dhe personalitete të harxhuar, të shpenzuar politike jashtëzakonisht shumë. Sidomos kjo pjesa e deputetëve që kanë kohë gjatë, ata s'kan as kanë kandidojnë për atë punë se janë shpenzuar mjaft shumë.
tash po du me i përmenem, po janë shpenzu të publiku, ata si një publiku, asi kryetar, tash si një si duhet, me legitimacion po nuk e njojnë dhe nuk mund me pru vota për LDK-n, pra një pjesë është e tyne e madhe që cilët kisha thonë ma mirë është mes mu paraqit hesh, mirë po sot shihet si mundësi për parim Roma. I vetëm njëri cili ka arrit me bo emën në nivelin lokal, pa emën nacional, po nuk ka emën politik nacional, po ka emër publik dhe ka afinitete politike me udhëheq pushtetin lokal dhe me udhëheq LDK në nivelin lokal siç është në kryeqytetin e Kosovës Prishtinën. Pra kjo është çdo gjë në rregull, po problemi sa mundet përparim Roma, domethënë nëse bëhet kryetari ashtu LDK sa do të jenë kapacitetet e tina me ngre elektorat për veti apo me marrë elektorat për veti. Domethënë kjo është kësaj pune nuk i dihet, pra, këtu nuk dihet. Mirë po, ata dhe s'kan kolmo me bo, që ata 3-4 persona nuk janë asja për këtë punë, cilët dalin në televizor e flasin dhe më për mediat e tjera, flasin sa të mundën mirë, po nuk kanë dhe më thonë kapacitetet cilët më mërdhesh LDK-n dhe shtetin e Kosovës me qëto njëhëri që kanë. Këtu po flasim për politikë dhe leadership, nuk kemi ka folim si cili mund të jetë, si në vetëvendosje, se në vetëvendosje ka të që është njëjtë. Si ka të krime kur gjuaj, ata janë këtë njëjtë, dash bane president, dash bane minister, shumica atyne nuk reflektojnë kur gjuaj në kuptimin profesional dhe janë njerëz që djetas kur ka kanorvas, pse kanorvas dhe që aty janë, edhe kanë pozita. Pra të ta pak ma ndryshe, mirë po këtu, në LDK janë 3-4 individ cilët mund me thonë që kanë interesim për të bërë kryetar. Po unë s'kisha me mohu i fare që të paraqitet kandidatura e përparim Romës, i cili mund t'jetë refleksion pozitiv për momentin për LDK-n. Këta tjertë nuk besoj që kanë dojë kapacitet tjetër dhe nuk kanë afinitet apo nuk kanë dhe një parë, si dhe mas nuk kanë admirim publik shumë. Pra nuk janë dalë shumë në publik ose janë dalë për kesh. Sa ata po dolin edhe për keq, edhe për mirë. Po dolin edhe për sa në të shpia, si që është me kritiku partinë e vetë, si që është me denoncu njerëz, ose me thonë, ky duhet më do të reqes, duhet më do të reqes, që është edhe lideri aktuali edhe këtë. Dhe nëse analizojmë pra situatën se si po vazhdon brenda Lidhjes Demokratike të Kosovës, kjo kriza që është, sigurisht që ka krijuar dëmin e vetë, që do t'i ketë pasojat, por do t'jenë pasoja që po reflektohen më njëherë, apo do t'jenë pasoja edhe më afatgjate, si e vlerësoni të ardhmen e këtij subjekti politik, edhe nëse do të kemi përsëritje të zgjedhjeve larg qoftë, por gjithsesi me aq sa po shohim rreziku për të pasur prap zgjedhje nuk është prezent. Po të LDK-s më nuk po dihet, po të ardhë keq, po zhvillimet e fundit që kanë ndodhur të 2 vjet e mbroma në LDK nuk po paraqitet më si subjekti i qëndrueshëm politik, ka probleme të mbrëmshme të caktuara, nuk po arrin kurrësh me konsolidu veten si subjekt politik. Dhe ka prunë e pikpyetje dhe fatin e vetë politik si parti, jo si ata si individ që kanë interesat veta brenda këtij subjekti politik, mirë po i kanë vu shumë pikpyetje edhe si subjekt politik që ka me funksionu në tarmën dhe që ka më duk Lidhja Demokratike e Kosovës në tarmën, pra ka vu shumë pikpyetje kjo për të keq që ka ndodhur këtë subjekt kaq mënyrë të vrashtë, po thonë lufte mbrëmshme politike ashpër njëri kundër tjetrit, grupacione të ndryshme. Madje për çudi kisha dhasin e njerëz që po mendojnë si delegat që për ma mirë është me zgjedh dikon tjetër se sa me prue, ma mirë me zgjedh dikon tjetër se sa me pru njerin e njëjtë me maj, që ky njëjti mundet me bo një koalicion me LDK-n, po ta zonë përparim Roma ka bukur problem me bo një koalicion me Lëvizjen Vetëvendosje, nëse veç që është kandidat për kryetar partije, shumë problem është edhe nëse fiton ai, është shumë problem ai mu ta akordu ose mu pajtu me Lëvizjen Vetëvendosje, sepse natyra tina politike po foli është krejtësisht pak më ndryshme se në LDK. Është një figurë pak më ndryshe, është domosdoshmë një figurë politike që ka ambicet e veta personale dhe luan rolin e qëndrueshëm personal, po jo partijak, për shembull. Këto është problemi. A mund ta Lëvizjen Vetëvendosje si molla e sherrit e gjithë kësaj që po ndodh brenda LDK-s, apo janë më shumë se kjo arsye? Ka edhe arsye të tjera, është edhe rezultati, apo duket se momentin që filluan takimet mes LDK-s edhe Lëvizjes Vetëvendosje, situata brenda LDK-s u përshkallëzua? Po, natyrisht që problemet janë edhe të mëhershme. Këto 2 vjet e fundit s'ka pas pajtueshmëri që Zoti Abdulqiku ta udhëheq me LDK-n. Gjithmonë ka pas kritika, ka pas krizat e mbrëmshme, të cilat dyshysh janë menaxhu mirë, po kohërave të fundit, mas zgjedhjeve të fundit, ato ngritën se rresh në pjedestal, domosdoshmë ngritën në nivelin më të lartë brenda këtij subjekti politik. Madje shkoi aq kasa që dolën edhe publikisht me thonë që duhet me largu këton, përkundrazi që ai rriti partinë e vet politike,
nëse flasim si lider, i morë 5% ma shumë. Pra e pruni Vjosa Osmanin, është që aty edhe kritika o bo dhe me madhe ndajtina pse erdhë Vjosa, dhe pse u bo një pazar me Vjosa, në morën veshe Vjosa tjetë kandidate për president, një njëri që ka shu parti në rikëthy në parti, ka bo një dëm jashtëzakonisht të madhë LDK-s, pastaj u këthy, e ja bo një prap një të mirë i munja 5%, nashti ka marrë dhe 5% për shkak e zonës Osmani, edhe këto nuk do të me mohu sa, ata i kam pas 13%, dhe më ma herë s'ka pas kur shumë, dhe më në këtë ura shumë, mirë për nonën tjetër aty ka ambicje tjera, dhe më thonë në politike ka njerës të cilët mendojnë që duhet me hjekë një pjesë të madhe të atyre njerëzve. Problemi matë të ta e kom po që është shumë interesant me precizu, po janë da njerëz aty që deputet edhe 100 vjetë me zgata ata apet ban deputet. Kanë dëshirë me orientu votën për vetit. Ata që janë aktualë sot janë shumica që me vitet tëra janë. Ata po vlerësojnë që kjo është pozitive, është përvojë politike, mirë po në anën tjetër s'po lëshon rrugë për tjerë. Ka njerëz aty plot që mendojnë që mund të jenë deputet, mund të jenë ministra e gjonat e tjera. Ajo çka është më e keqja, edhe pse s'kan kokfar koalicionit e bën me VD-n, ja kanë fillun tinza apo fsheta, si më thonë, të bojna minister ty nëse ti voton, ose kime përfitu shtu që ka që veti i marrën ministri, nëse ti bosh minister, mundesh me marrë këshilltar tu politik, pastaj mundesh me ndiku në ndërmarrjet publike, mundesh me ndiku edhe në gjanat e tjera në institucionet që janë publike, e kështu me radhë, domethënë po i joshin me formate të ndryshme dhe pi bojnë dom vetit si subjekt politik, se po shihë që janë dy lufta brenda, është një luftë për kush do të jetë lider politik, dhe është lufta tjetër, cili do të jetë domethënë interesimi i LDK-s për koalicionin me VV. Pra janë dy situata të cilat po shtillen e po shtillen brenda LDK-s. Tash LDK-ja e ka për obligim me qetësu veten. Unë besoj që dëm kam i bë vetes, ajo pyetja jote është shumë e saktë, unë besoj që dëm kam u bë këtu. Edhe nëse zgjedhë dikon tjetër, dëmi do të jetë normal do të jetë në elektorat. Dhe mund t'ja shohin sherrin, për shembull, mos voglu elektorati edhe më shumë dhe me pa dome edhe më shumë për LDK. Tani dhe një pyetje të fundit zëri Buljani, kemi parë pra që seanca konstituive për kuvendin është përcaktuar me 6 gusht, do të thënë një ditë para përfundimit afatit kushtetues, dhe në anën tjetër presidentja në detyrë ka thirrur për takim liderët e partive në vendin tonë pikërisht për të konsultuar lidhur me këtë seancë. Pse duhej është i rëndësishëm ky takim? Ka dyshime që nuk do të arrihet të bëhet konstituimi i kuvendit, dhe si e keni vlerësuar faktin që është përcaktuar për kjo seancë pikërisht në fund të afatit kushtetues, me arsyetimin pra për t'ju dhënë hapësirë që të partive të diskutojnë dhe të krijojnë marrëveshje, por që ne po shohim që akoma nuk po zhvillohet asnjë takim, diskutim në këtë aspekt mes tyre. Fatkesisht nuk arriti VV që në kohë të caktuar, domthonë para se të fillojë afati kushtetues ose gjatë afati kushtetues, me bëni marrëveshje politike me një nga subjektet politike. Në këtë rast është përmend vetëm LDK, sa ata janë pajtu vetëm me LDK që mund bëjnë koalicion, po jo me të tjerë edhe s'kanë mundësi, po me PDK s'dojnë fare, po alianca shumë e vogël si subjekt politik. Fatkesisht nuk umri kjo çka e ka prit zoti Kurti, dhe nashti kjo matematiku prish për shkak të LDK-s që s'kishte unike dhe pas problemet e mbrëmshme LDK-ja. Në anën tjetër, kjo nuk është për mendimin tim problem për me bë kuvendin apo me konstituu kuvendin me zgjedhjen kryetare, nuk do të duhet të ishte problematike fare. Ndoshta presidenti ka thirrë për më marrë vesh me shtyra kanë ai marrëveshje që të përfshirë ndërmjet vetes si subjekte politike, apo me kërku prej tyre me bëni marrëveshje paraprake që kur shkojnë kuvend mos me pas tani probleme që as kryeministin as presidentin. Mund të jetë një farë negocimi që mund të bëhet me partitë politike, mos po ndrojnë qëndrimet. Tash kjo është ideja pse është thirrë ky takim, përndryshe takimi është obligativ, përkaq është seanca konstituive është obligative sipas kushtetutës, dhe 30 ditë pas certifikimit rezultati duhet të konstituohet kuvendi. Pra këtu nuk kemi çka flasim dhe nuk kemi çka komentojmë se këto ka rregulluar kushtetuta. Mirë, po nga aspekti politik mund të flasim. Mund të ketë kërkuar ose do të kërkoj realisht, do të kërkoj domethënë për ushtruesit e tyre se presidentes më pa qëndrimet e ndryshme politike, çfarë mendojnë partitë politike, a munden me funksionalizu shtetin në tërësi, apo kanë me pas problem të funksionalizimit. Edhe kjo mund të jetë si çështje e cila mund të diskutohet në kuvend me subjektet politike.
të shpresojmë që në këto ditët e fundit do të gjendet një zgjedhje për një koalicion politik dhe nuk do të ketë telashe sërish me shkuar në zgjedhje, për ndryshe veç një punë është e garantuar për momentin, që janë zgjedhjet e jashtëzakonshme. Asgjë nuk mund të themi që është e garantuar që do të funksionalizohet shteti ose do të ketë institucione valide shteti. Pra, kjo është çka mundim me thonë. Zotëri Burjani, të falenderoj shumë për këtë paraqitje të drejtë për drejtë dhe analizën tuaj. Ju përshëndes. Faleminderit dhe juve për ftesën.